Në vazhdim e aktiviteteve për nder të 18 vjetorit të epopesë Zhegovcit dhe luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës, organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s Dega në Gjilan në bashkëpunim me udhëhecit e zonës operative të Karadakut. Komandantin Ahmet Isufi dhe zëvendës komandantin Shemsi Syla kanë vendosur pllaka përkujtimore në 7 shtëpi, të cilat kanë shërbyer si baza ushtarake të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të zonës së Karadakut. Këto shtëpi kanë strehuar ushqyer ushtar të kësaj zone, të cilat kanë furnizuar e shpërndar në pjesë të ndryshme të Karadakut dhe jo vetëm gjatë luftës së fundit. E tillë ishte edhe shtëpia e dëshmorëve Tefik dhe Hanumshahe Ymeri në Dardani, e cila shërbeu jo vetëm si vatër ku mund të streheshin e ushqeheshin ushtarët, por edhe si shtëpi botuese e gazetës së asaj kohe Vatra, të cilën e shkruante dhe botonte profesor Tefik Zymberi. Iqbale Zymberi, familjare e dy martirëve të luftës, tregon përvojën e saj në këtë shtëpi, së cilës sot i uvu emblem nderi për kontributin e dhënë si shtab i UÇK-s. Kjo shtëpi nuk është në veç për 99-s shtab, po ka qenë për 81-shës. Në këtë shtëpi, kom gatu dhe kom punu dhe kom majtroj para luftës, dikur ja kam shku në Gjermani, Tefiki e ka vazhdu. Gazeta Vatra, që e ka shkru Tefiki, u shkru mund në këtë shtëpi. Edhe, shume njerëzit kanë hinë në këtë shtëpi dhe kanë dalë. Faleminderit për shoqërijes, sot që përna vizitojnë, po dhe aty në ju qoftë i letë dhe u i Kosovës. Sot në këtë shtëpijën e Tefik Zymerit dhe Hanumshahe Zymberit bashkëshortet, ju në gjithë plaka, jemi shumë të lumtur, jemi shumë të gëzum, ju faleminderit për të gjitha. Ajo nuk la pa përmendur edhe dy pasardhësit e dëshmorëve, vajzën Diellën dhe Adheun, të cilët sot jetojnë dhe veprojnë në Gjermani e me të cilët si pasaj mburet e gjithë familja. Adheu ka qenë 1 vjet e 3 muaj dhe Diella 3 vjet e gjys. Dhe i kum qunë në Gjermani, i kum thuj 5 kufira, dhe i kom qitë në Gjermani. Falë Zotit dhe ndihmës time dhe të burrit dhe gjemve të me, Gjella sot është në fakultet në vitin e 4 të mjekësijës dhe Adheu vion fakultetin në vitin e 4 si vjet, inxhiler i ndërtimtarijës. Më burëm me ta që ju mbo kurban si thot popli, po nuk më kanë zhgënju fëmija dhe i falemdëroj fëmit, po i falemdëroj dhe fëmit e me që kanë pas një kujdesje shumë të madhe ndaj Gjellës dhe Adheut. Shtëpia e dytë që u bë me pllakë nderimi e identifikuese e luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës, e cila shërbeu si bazë ushtarake për ushtarët e zonës së Llapit në redimës e Karadakut, ishte ajo e Gjemal Ymerit dhe e veteranëve të kësaj familje Elisa Ymeri, Elnaim Ymeri, Emine Ymeri dhe Malikie Ymeri. Për rëndësinë e kësaj shtëpie në atë kohë folën Shaqir Shaqiri, antari kryesisë organizatës së veteranëve të luftës Dega në Gjilan dhe zëvendës komandanti i zonës së Karadakut Shemsi Syla. Shtëpi në të cilën kemi frekuentuar ne së pari veprimtarët ilegalës, jo vetëm të Gjilanit, po edhe nga Preshevë, edhe nga Kumanova, në këtë shtëpi ne i kemi bërë edhe celulat e para të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilët pastaj në konsolidimin e zonës operative të Karadakut janë gjendur fuqishëm në organizimin dhe konsolidimin, po edhe bërjen e luftës çlirimtare. Ndajmë një kujtim nga kalura në një vend ku shërbej si bazë e formësimit të idesë dhe të luftës sonë çlirimtare. Baca gjem bashkë me të bitë vetë, e kishte lënë këtë shtëpi në funksion të luftës, në funksion të çlirimit. Prandaj sot shoqata veteranëve dhe gjithë ne kemi vendosur që me një shajë sa do qoftë modest të vëmë në çdo shtëpi e cila dha për këtë vend, konkretisht shtëpinë e Baca gjem, e cila vërtet ishte një bazë që shërbente për koordinim dhe shërbente për vendime transishme të luftës. Ju familja e Baca gjem t'jeni krenar, kurse gjithë ne
këtë vend do ta kem si një shenjë të rikujtimit të një të kaluara shumë të lavdishme. Pronari i kësaj shtëpie, siç e quanin ushtarët Baca Xhem, Xhemail Ymeri, kishte rënë viktimë e granatimit të shtëpisë që nga themelet e deri në kulm të saj nga gjendarmeria serbe, ndërsa djali i tij, ish pjesëtar i UÇK-s, sot veteran Elisa Ymeri, ndjehet i nderuar me vendosjen e kësaj pllake, duke vlerësuar atë si përkujtim të gjitha ngjarjeve të luftës për liri. Unë thjesht sot dua t'ju falenderoj juve dhe në veçanti shoqatën e veteranëve të luftës që ka bën vendosjen e kësaj pllake. Thjesht kjo është një pasqyrim i ngjarjeve, të gjitha ngjarjeve që kanë ndodhur për lirinë e Kosovës. Kjo pllakë neve si familje na ka nderuar dhe gjithashtu neve na thotë që ta duam adheun sot më shumë se dje. Ndërkaq dy dëshmorët, shtëpia të cilëve u nderua sot, Hanum Shahe Abdullahu Zymberi dhe bashkëshorti Tefik Zymberi, ranë heroikisht më 15 prill të vitit 1999, gjersa ishin duke kryer një detyrë të shtabit operativ të zonës së Karadakut. Ata u vranë në malet e Zhegocit nga forcat policore të ushtrisë serbe, të cilat kishin rrethuar Zhegocin dhe Vërbicën.